Si pas vërtetimit me numër protokolli 405 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Athinë, Edi Rama i Mallakastrës, Qërim Ismailaj, rezulton i dënuar gjim nga gjykata e Kios më datë 25 shkurt të vitit 2000. Ai është dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosje dhe rrahje, dhe nuk e ka vuajtur dënimin për shkak të mosgjetjes në territorin grek.